No, edhe tri orë, ah, koko për moshke, kisha hangër të një qik. A ta bia i nëmë për së qeker kur? Ja, na mja se tot, na se kamera, ti ka në nuk të gjami një, sa një në thash për më shuhin. Edhe tjera për i nëmë kuj për së. Ah, që ja ma të rasha, ja, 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 që që razët. Ujnon, që se goti iftari ora 3. Sa është ora? 3. Psa se hangro ma? Jo, non. Se rëzisht? Jo. Po ndi që taj kesh tupi cigare mëj, ma pas ke prish? Kush more? Që tu ker? Oh, jo, s'ka kan laj laj, la so ba. As jam qur ma herë ta? Jo. Oh, no, kë ka të muqa, rabu qa kris, kë kunan. Shka, shka lulli bibi, ma lugën edhe pirunin, se ty venan, shka jam të hek me ty, oh, më rëzëti madh, kë koku më rave hise. Mai bi, coconan, ah mai nan, ah nan, gati ai nan gati, ah nan gati gati, edhe tri ori, ah coco per moshke, kisha hangar të një, cik. A ta bia i nan së shqeker kur? Ja nan, ja se tot, nan se kamera, ti ka në nuk të gjami një, sa një në thash për më shuhin. Ah, maj nan, më ka bë kryet rabuq. Ajte, po që shpo ban ding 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 ding? Oh, maj nan. Oh, na, po ka kon të kryeson, edhe kështu po bajka, dhe po madhë nuk kret, po ti që ajte të desh për më quë. Vaj, shejtane, drejt, shit, shejtane! Po se ti është dhe najde, po i... Më najde, ti t'hakshin drejt, t'hakshin me dhe gjitha ta që t'kara hisen gjaltemin me i hup me i mirë qka drejt, shit, t'hakshin, thuj t'hakshin. Uj non, non, uj non. Ha? Që se u bu si fyri? U bu si fyri? Shkoj si fyri, ko që shpijet me këtë që shpëkot që të ina pa birë, jo, e kja ma i kuqe të kjetë, e kja kuqe të mbojë. E kja i përbjet, jena. U, shka përbën e Allahit, vëro, ku kom shkoj të cikërë, edhe sa minu të mbojë. O, kama lja, kama, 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 kama vëllja, hajde, hajde ma shmi. Oj, pi kama lja, se shkoj. Oh, se të mdallë me atë janë karë, pas kjenë që të, kama, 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 kama. Që dhe tjera për i nëmë kuj pasë? Oh, që ja ma të rasha, ja, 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 që që razët. Që ta janë të marrë vend? Që ta janë të marrë vend? Oh, kam një nuk pas si fërë, shkab ke babo i bichës për që është për ma bo këtë si fërë të hamamit. Oh, më i nëmë koko. S'ka dalë gjumë, ja? A mu dëllë më mdëllë me ndë s'për rëni për mu, mëj Allahit ma rëftë. Koko, kura je kom rave në hisë e mund. O, a grënë një mja nauna, që shka ma ke lanë. Që së në dhe atesin e gjuhës kjo shtrikë, e me ardhë me ty oj nanë, koko, në opë, shkoj gati si fyri, gati dhe mu bo si fyri, unë e pa e pi haga. Ha!
No, te silă din basma. Haide ce-aș fi durt. Haide ce-aș fi durt să se apcurciș. Dar șcam bune te pasefer. Ne mai e ghișta ce-aș fi îngut. Mă mi matros ca pe noi maminir. De curi, de curi ghișta. No, șcam bune. No, no. Șo, măi, no. Măi, no, șcam ghebă. Si, si, că gata, o să-l răca proiectii, hamie.